puna e gjukatave reduktuat do të vazhdoj vetëm për shërbimet esenciale. Ky ishte të kërsnimi i kshidhe gjytsor kur qeveria më njës të trenëntor vendosi të ullë pagat në sektorin e drejtsis, por të premten gjyqtarët e gjukatës të melorët Prishtines umblodhen për të shtyrë zbatimin e këti vendimi në bazë të patisë shoqatës e prokurorve dhe kjo deri në një vendim për fundimtar gjytsor për lëndën. E ky kylajmë nga gjukata i rritoj shefin e qeveris që i uli pagat ani se nuk komentoj bazën ligjore të ti, por vetëm u morë me kritika ndaj punëtorve të drejtsis se si pas ti kanë bledhur shumë lëndë në përsirtar pa i trajtuar. Më duhet të konstatojmë me keqordje që kur vije puna për vetë vete, uh për dalin të shumë efikas. Me vendim të kshilit gjithësor që puna gjykatave të vazhdoj vetëm në shërbimin esencial, u anuluan disa seanca, ndërtoa dhe ajo në rastin e ishë ushtruesit të dëtyre së drejtorit të spitalit në Ferizaj, Halit Gërbeshit i akuzuar për korupcion.